Nëse dolimi të Ramar Marina, unë është përflitej në atë kohë, nuk kam dokumenta. Mirë por përflitej se në ndeshe komunikacioni, Ramar Marina e ka mbytur një plak dhe ju ka bloku ekzekutimi ati vendimi. E para, e dyta thuhet se në atë kohë ka egzistuar një aferë e arit të argjendit, humbjes vjedhjes së arit të argjendit në Mitrovic, dhe për këte e lidhin edhe Raman Mërinën. Dhe fakti i tretë, për cilin është flit, është folë edhe është përfolë, në smre komunitës në burku, në smre është gjithë një sasije ma dhe e drogës, edhe me këte e lidhen, sepse në atë ko, të Raman Mërinë ka qenë edhe sekretori krajnëve e punët mërashmet Kosovës. Të thonë janë këto tri aferat që të lidhen me... Tri, sepse sigurimi shtetërori Sërbis ka qenë një, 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 një institucion, një organ shumë i fort dhe ata kanë pos një hëri dhe e ja kanë tregu Slobodan Miloševiqit dhe përta e daj në njëra direkt apo indirekt. Personalisht po. keni pos kontakte me Raman Marinën? Po, katër vite kemi qenë antarë këmë diri që ndërë bashkë. Si Silej, ju keni qenë 14 antarë nëse zgaboj të Komitetit Qëndror, po, Shqiptarë që keni marë pjesë aty. Po. Suvë që a i ka kërsnu dhe drejtë për drejt. Ka kërsnu ma vonë. Ma vonë, këto i vinë pas zgjedhjes së tij antori i komitetit kryetori i komitetit krajnor personal sepse roli i është gjithë mbrojtja po eh, diskutimet e mia ishin krye këtu në mbrojtje të interesa të kombit shqiptar në Kosovë dhe Kosovës kombit shqiptar në veçanti po edhe Kosovës në përgjithësi kam diskutime kam një pas një pasdijshme cilat janë këtu të të të, të dokumentuar me fakte me stenograme sepse janë botu ndërru, janë botu libra nga eksponenta se kohë që kanë qenë u dhecë e dhe shtetërorë Kosovë dhe me këtë rasë duhet të i përmendi se unë kështu jam i dhejtë për dhejtë dhe me fakte pa fakte nuk lasë. Asë dhe mbasi Kacusha Jashari dhe Jusuf Zinu Laho. Për disa Kacusha Jashari ka në librin e saj ka një tëtmet fusnota librat e Azën dhe Jusuf Zinu Laho, dhe Hoa asë një fusnota. Edhe ata shkrujt për të njëtën periodë si kurse në libri në unë i kam 358 fusnota, dokumente, incizime stenografike, stenogrome ndryshme, gazeta, revista, edhe video në Youtube kam përdor, për të dokumentu zezonën e shqiptare që kanë përjetu gjatë kësoj periode. Ndërso Raman Morina vijen këndërshtim me këtu. Pikrish prej mas mbledhës 16, E thash, dhere në mbledhën e gjashmet në kemi posë raporte normale, për shëndetje, po nuk kam posë në kushetit së farë me ta.